Zakonisht, ne edhe si shqiptar, e kemi që burri ka dëshirë dominoj pak. Është real. Ka dëshirë që kur të flasi ai, mos flasi gruaja. Kur të flasi ai, mos flasi fëmia. Zoti nuk e don kështu. Zoti gjithësisë dëshiron që në një familje një bashort është martuar me bashorte jo me robresh. Jo me rob, po me njeri. Dhe njeri që është i formuar në këtë sy, në këtë mundësi e shikon bashortën e vetë. Nuk është në jaritje, po ta them drejt. Jemi burra dhe jemi meshkuj dhe unë që po flasë. Nuk është arritje më qovë se me imponim, me diktatur, ke bërë që të heshti bashortja jote. Nuk ka arrit gjë. Kurse, urësia e madhe, mirësia e madhe është që ti e sjellë mirë dhe zemrën e saj e ke robruar me dashuri. Më qovë se do një islam real.